Tani më unë mund të flas edhe për eksperiencën në kryet opozitës, edhe kur ne kemi qenë në opozit, problemi unë ka qenë që qeveria nuk pranon të të fliste me ne. Dhe kemi dërguar letra për të kërkuar të flasim. S'kemi marrë përgjigje. Kemi bërë propozime për të kërkuar të bashkëpunojmë, s'kemi marrë përgjigje. Ndërkohë që sot, jo sot, po, që nga dita e parë, dhe deri më sot, dhe deri ditën kur të paktën unë do të jem në të detyrë, asnjëherë nuk do të jetë problem qeveria dhe shumica për të ulur në tryezë dhe për të diskutuar. Po për të diskutuar dhe diskutimet bëhen përmes gjuhës, jo përmes krahëve, këmbëve, gjokseve dhe muskujve. Kjo është shumë e thjeshtë.